Përshëndetje të gjithëve dhe faleminderit që keni zgjedhur të kaloni këto minuta të ditës suaj me ne. Si njëri që përjetoi tranzicionin e vështirë shqiptar të fillimit të viteve 90, ai kërkoi për qëllim dhe vlerësim aty ku i kërkonin të gjithë, në gjërat e reja që dikur kishin qenë të ndaluara. Indikuar nga ambienti përreth, filloi të luante bixhoz. Ditë pas dite e vit pas viti, e gjen veten në një rrugë pa krye. Donte të dilte nga kjo vorbull, donte të fshinte të gjitha e t'ja niste nga e para, po nuk dinte se si. E në këto momente, kur shumë njerëz të rëndësishëm po largoheshin prej tij për shkak të veseve, një mik i ngushtë i gjimnazit i flet për një perëndi që nuk të lë kurrë, pavarësisht se sa rënd mund të biesh. Është një perëndi që është i aftë të bëhet t'ja nisësh nga e para. Aty, në korridorin e universitetit, miku ynë i dorëzoi jetën e tij perëndis, atij perëndie që i bën të gjitha gjërat të reja. Zot, unë e dua planin tënd. Ishte kjo thirrja dhe lutja e zemrës së tij atë ditë dhe çdo ditë më pas. Ju ftoj sot të ndiqni rrëfimin e besimit të një burri që ka zgjedhur ta lërë jetën e tij tek këmbët e Krishtit, një dorëzim i plot dhe pa kushte, tek ai që është në gjendje të rilind çdo zemër të thyer. Quhem Ilir Koçi për gjithë ata që s'mnjohin, dhe jam 52 vjeç, jam i martuar, kam 3 fëmijë. Nëpërmjet hirit Zotit jam duke drejtuar një kishë në Elbasan, Bashkia e Krishterë Elbasan, që nga viti 2008. Kisha është më e hershme, ka fillimet që në 93-shin, por nga 2008 unë kam qenë duke drejtuar këtë kishë. Unë mendoj si çdo takim me Zotin, ose çdo person që takohet me Zotin është një udhtim. Ka ndodhur një udhtim, nuk është një kërcitje gishti. Edhe me mua kështu ka qenë. Në fakt jam rritur në një lagje të Elbasanit që në kohën e komunizmit ka qenë një nga lagjet më problematike, mund të them, me nivel të ulët, edukimit, kulturës. Shumica e prindërve në atë lagje kanë qenë punëtor. Ne kemi pas metalurgjinë dhe u mblodhen shumë njerëz nga rrethet ndryshme. Dhe unë jam rrit në këtë lagje dhe duke qenë që ishim dhe në periferitë e Elbasanit, aty gjithkohë ngjoje kur do ikim të marrim ullin ullisht, pra kur do vjedhin, luaj bixhoz shumë. Edhe shumë fenomene të tjera, pra unë jam rrit në një atmosferë të tillë, pavarësisht që prindërit e mi u kujdesën shumë që neve mos ekspozoheshim, për një adoleshent e gjen anën edhe për te kufive që prindi vendosë, kështu që ndërsa rritesha, e shikoja veten duke luajtur bixhoz, e shikoja veten të përfshirë në aktivitete që ishin të rëndomta edhe të zakonshme për atë lagje. Kështu që kur unë isha në universitet, e gjeta veten të përfshirë duke luajtur shumë bixhoz. Një person që luan bixhoz mund të gjëra të tjera, edhe vjedh, di dhe të gënjej, di dhe të jetë mashtrues, di dhe i bën gjitha. Bixhosiu i bën gjitha. Edhe në këtë kuptim, unë e gjeta veten duke vjedh dyqanin e prindërve, duke bën një tregti vogël, vjedh një lavaman dikush, shitet diku tjetër. Edhe kur njeriu lumb bixhoz i humb të gjitha. Nuk është thjesht që humb paran, pa i humb identitetin, humb personalitetin, humb gjithçka, humb marrëdhënien me familjen, fillon shikohet si delja zez. Edhe unë kam qenë duke notuar në këto ujëra, për paktën 2, 3 ose 4 vjetës gjatë shkollës lart. Pra, kur them 2, 3, 4, se nuk e përcaktoj dot, po nuk erdhi gjithçka në një moment, ishte diçka që rritej. Edhe ndërkohë nëse ishe zhytur në këtë stil jetese, unë besoj që Perëndia kishte filluar po trokiste. Edhe si unë u takova me Zotin, si unë i thash po, diku nga veti 3 i shkollës lart, unë takoj një shokun tim gjimnazit që kisha pas shok ngushtë. Ndërsa më pyeste dhe po bizetoni dhe po më gjonde ku isha zhytur unë, në gropën ku isha zhytur. Ai ndalon një moment dhe thot, unë njoh një person që mund ndihmoj ty, thot. E quajnë Jezus, thot. Për i të respektit që kisha për shokun, u përgjigja me edukat dhe nuk ironizova, por u përgjigja në këtë mënyrë, thashun ka nevojë për lekë të kthej borxhet në të cilat jam zhytur. Madje ti thua Jezusi, po kam mbi 2-3 vjet që i lutem Jezusit e kështu me radhë. Se unë lutesha në mënyrën time, bëja kryqen, disa qëriun.
Por ky Jezus cilit unë i lutesha nuk ishte fuqi të më transformonte. Se në fakt nuk ishte Jezus i Biblës, ishte Jezus i fes, ishte Jezus i që unë e kisha modeluar. Kështu që kaloi edhe një vit tjetër mbas kësaj bisede me këtë shokun tim, jeta ime po zhytej gjithnjë dhe më thellë. Por ndërkohë, brenda meje kishin filluar të lindin disa dëshira, që kur unë kthej kokën mbrapa sot, unë e kuptoj nga vinin, por në atë kohë i konceptoj nga ana njerëzore. Unë e urreja jetën që bëja, unë isha i lodhur me jetën që bëja, unë e dija që ishte gabim, për një burgosur nuk mund dali dot nga burgu i tij pa një amnisti. Edhe ndërkohë brenda meje kishte lidhur një dëshirë për një jetë të re, për një fillim të ri. Kush di sa net jam shtrinë në shtratin tim për të fjetur me një dëshirë naive, nesër kur të zgjohem, mos jetë ky i liri që është shtrirë, po të jetë një i lirë i çliruar nga gjithë to prangër, nga gjithë to barra. Po kur vinte mëngjesi, unë mendoja ku do luaja bixhos, ku do gjeja lekët. Pra ishin një periudhë kështu që një dëshirë e re për një jetë e re, por nga ana tjetër skllavëria e mëkatit. Edhe gjërat vajtën deri në atë pikë sa vetëm dyqani i prindërve po falimentonte, po unë isha i zhytur në borxhe. Çdo një muaj unë ftofesha, edhe u vizitova te doktori dhe ai më thotë që djaloshat mushkëritë tua janë më të vogla se çdo trupi jot. Pra si duket mushkëritë nga të pirit e cigareve deri në 40 cigare në ditë, ndoshta ishin kontraktuar, as unë vetë se di. Pra gjitha këto gjëra tani filluan po vinin në një pikë kulmore. Ndërkohë isha kaq i lodhur sa mbaj mend ka qenë shkurti 96-s, isha duke shkuar te dyqani i nënës për ta marrë nga dyqani dhe ka qenë natë e ftohtë, e kthjellë, nuk kam ngritë syt nga qielli, kam thënë Zot, nëse ti ekziston, unë do të vdes. Gjin ti një mënyrë se nuk jam aq trim sa të hidhem nga një ur apo të dal një makinë para. Por nëse ekziston, unë do të vdes. Pikërisht në këto ujëra ku gjithçka shëndeti, po me doktorin foli për shëndetin tim që si ishte i mirë. Shkolla po digjej, se ndërsa nuk shkon në shkollë do mbasësh hyrje në përprovime. Pra shëndeti, shkolla. Në të njëjtën kohë dikush flet me timat, e thotë që djali jot lën shumë bixhos, pra plasi sherrin në shtëpi, skandali. Zakonisht burrat, kur nuk kanë çfarë i bëjnë fëmijëve, i turrën grave tyre, filloi sherrin familje. I matë që i thoshte nënës, je ti shkaktare se ti ke leju të vjedhë dyqanin. U bëra delja zez. Pra, të gjitha këto gjëra erdhën në një të kohë, po paralelisht me këto isha e ëndra për një jetë të re, që Zoti besoj kishte vendosur. Dhe pikërisht në këto ujëra, ky shoku im që takova në vit tret, e takoj sërish. Por tashmë unë isha i thyer, tashmë isha i dorëzuar, tashmë mezi po prisja për një jetë të re, por nuk dija, nuk mundja, isha e pamundur dhe tashmë ky shoku im ndërsa flasim bashkë thotë, a dëshiron të fillosh nga e para? Ai tha ato fjalë që unë po i ndoroja prej javësh apo muajsh, kështu që jam dorëzuar edhe bashkë me atë jemi lutë në korridoret e universitetit, madje nuk konsiderova as turpin që njerëzit po na shikonin. Edhe jemi lutur, dhe unë kam pranuar Jezusin, por unë mendoj trokitja ishte drejt për drejt nga Zoti, pavarësisht që përdori këtë shokun tim gjimnazit. Po gjithë gjërat brenda meje, në gjithë të proces gjatë, edhe mund të tregoj shumë më tepër, por nuk po flas shumë më tepër se do humbasim shumë kohë, por në substancë ky ishte pak a shumë udhëtimi im deri në ditën kur pranova Jezusin. Duke qenë që janë vetë drejtues kishe, një nga problemet ose nga gjërat më të vështira me të cilat mund të merret një pastor është ajo përqindje e njerëzve në kish që janë intelektualisht të krishterë, por nuk janë të rilindur. Në këtë kuptim, nëse kthejmë mbrapa për veten time, duke pas parasysh gjithë të proces, gjithë të udhëtim, kur Jezusi preku jetën time dhe unë u dorëzova dhe thash po, nuk ishte nga këto dorëzimet ku unë përdora intelektin. Unë isha i thyer në shpirt, Zoti kishte shtuar brenda meje këtë pasion dhe këtë dëshirë për një fillim të ri, që në fillimin nuk e kuptoja, që mund të bësh një fillim të ri, se unë imagjinoja vetëm jetën e vjetër, si mund të bëhet diçka e vjetër e re. As nuk e kisha idenë për një rilindje frymërore, dhe kur kjo ndodhi, dorëzimi im ishte kështu nga ato 100%, dorëzim pa kushte, kapitullim. Nëse ai krishteri intelektual nuk kapitullon, ai mban të vjetën dhe përpiqet ta përdorë krishterimin për makjazh,
qoftë në mënyrë sinqerte, nuk po vjen dyshim zemrën. Ndërsa kur shikoj tek vetja, dorëzimi im ishte 100%. Në këtë kuptim, kjo hapi rrugën një procesi transformimi të shpejtë dhe një rritje frymërore të shpejtë. Në moment që ti ke një zemër të re, prirjet e zemrës ndryshojnë. Për shembull, një nga gjërat që ndryshon është egoizmi. Ti nuk vazhdon të bësh më një jetë me në qendër veten, për ti vendos të parin personin i cili të ka shpëtu. Personin i cili të ka nxjerr nga gropa atje ku ti kishe marrë fund. Dhe gjëja e parë që ndryshon është kjo, ti e merr jetën tënde dhe këtë jetë të re që Zoti ta dha, ti e le të këmbët e atij që ta dha. E thu ti ma dhe këtë jetë, unë po ta rikthej mbrapsht, është e jotja. E thënë me fjalë të tjera, Zot, unë dua të shërbej ty, dua të jetoj për ty. Nuk e numëroj me veten time. Ti që më dhe këtë jetë të re, ti që më dhe këtë fillim të ri, ti që më zorre nga gropa, ti e den ta marrësh jetën time dhe të merresh. Unë nuk jam i aftë, unë e kisha një jetë në dorë dhe e zhubravita. Këtë jetë të re, Zot, unë ta lej te durët e tua, që ti ta mbash dhe ti ta përdorësh. Pra gjëja e parë që ndodh është ti ofron veten. Ti nuk silles si paganët, në çfarë kuptim. Paganët duan të përdorin zotat e tyre për qëllimet e tyre. Pra, pavarësisht që i thonë Zot, po fund ditës ato sillen sikur janë ato zoti dhe duan që këto zotat e tyre me tipare njerëzore të shkojnë mbrapa dhe plotësojnë nevojat e tyre. E fatkeqësisht ai gjen më për kisha shumë të krishterë që duan që Zoti të shkojë mbrapa dhe të bëj fresk. Po në fakt është në të krah të kundërt. Shumë të krishterëve u pëlqen të thonë Jezusi është shpëtimtari im, po kur thonë për të thuash Jezusi është Zoti im, ato mund ta thonë teorikisht, por nuk është fjalë goje. Të thuash Jezusi është Zoti im, do të thotë që ai është Zoti. Dhe nuk vjen ai mbrapa ty, po i shkon ti mbrapa ti. Dhe ai kujdeset pastaj për ty, ai di gjithë nevojat e tua, ai merret me jetën tënde. Në këtë kuptim fillon këtë transformimi, ti nuk jeton më për vete, ti vendos, ti ke dëshira të perëndishme në zemër, ti ke pasion perëndin dhe mbretërinë e ti. Ti fillon nuk e numëron me veten për shumë gjëra. Për shembull, ishte naive në atë kohë. Për një nga gjërat për shembull naive që unë kam menduar në atë kohë, po që vinte nga një qëndrim i dur, zemra ishte ky. Jezus, unë se kam problem të rri dhe pa martu. Unë du të jetoj për ty. Merr jetën time, madje pa martuar, mendoja isha më i lirë për të shërbyer. Madje kam thënë Zotit, madje edhe nëse ti do që unë të martohem, në atë kohë isha 23 vjeç. Le të ndodhi vonë, Zot, le të ndodhi kur të jem 30 vjeç, le të ndodhi, por po të më pyesë mua, dhe unë kam shprehur te Zoti, nuk duhet të martohem, Zot. Ishe naive në kuptimin se nuk isha një gjë nga Zoti për këtë, por më tepër ishe një shprehje e qëndrimit të zemrës para Zotit. Pra unë doja Zotin me gjithë zemrën time dhe nuk isha më qëndrimin që Zotit më shërbej mua, po unë doja të shërbeja Zotit. Ndonjëherë jetat tona të krishterë janë si ndërtime pa leje. Bëjmë shtesa balkone, shtojmë kate, shtojmë kangjëlla, por çështja se problemi fillon që te themeli, në fakt. Nëse themeli nuk është Krishti, nëse guri i çoshës nuk është Krishti, është pak vështirë dhe ndonjëherë shkon deri në kotësi ose është e kotë të flasësh pse objekti yt ka dalë me këtë formë, pse jeta jote ngjan kështu, pse ka këto deformime. Po problemi faktikisht ka filluar që në themel. Edhe unë nuk jam një specialist frymëror që të them ky personi është i rilindur në frymë ose ky nuk është, pavarësisht që nga frytet ose tiparet frymërore dhe karakteristikat frymërore e bëjnë të dukshme këtë ose frytet. Por mendoj është themeli problemi. Nëse themeli është Krishti dhe ti e dorëzon jetën tënde, është e pamundur mos ngjosh nga Krishti, dhe është e pamundur mos rritesh frymërisht. Është e pamundur. Mund ndodhi ndonjëherë ngadalësim, ndonjëherë mund ndodhi që ti ikën në një drejtim pa ditur për një farë kohe, për shkak se një nevojë apo një dëshirë ngrihet dhe bashkë me këtë ngrihet dhe egoizmi jot ose frikrat e tua, por nëse bën një jetë të dorëzuar Zotit, edhe kur mund të kesh thinë që ikën në drejtim pa ditur, prapë ti do kthehesh atje ku e nise, drejtimin e paditur dhe vazhdosh prapë në rrugën që Zoti ka shtruar. Shiko, se ka dy anë kjo medalje që në dorëzuar, ne po flasim për dorëzimin,
për nga ana tjetër për ditëshmërinë tonë, ka shumë aspekte tjetër thonë që ne ende nuk ja dorëzojmë ose ja dorëzojmë pjesë i Zotit, me thënë drejtën. Por e ana tjetër e medaljes, për të cilën po flas për dorëzimin, ka të bëjë me dorëzimin të paktën fillestar. Ti dorëzohesh si një ushtri, dorëzohet pa kushte, kapitullon, nuk vendos kushte në armë pushimin e vendosur, por ti e dorëzon gjithçka. Ti thu, jeta ime të përket ty, dua të ndjek ty. Për këtu fillon. Rrugës pastaj, ai është proces, ka shumë gjëra që dalin, por nëse e ke filluar në mënyrën e duhur, që është mënyra biblike, për shembull ne mund të shikojmë tek dishepujt, tek apostujt. Dikush la varkën, dikush la vendin ku mbledhte taksat. Pra, ti le gjithçka dhe nga i momenti kupton që jeta jote nuk është më e jotja, nuk ka kuptim thuhet më e jotja. Jeta jote është e Zotit, pra këtu fillon. Dhe pastaj, duke filluar në këtë mënyrë, rrugës ti ecën në këtë mënyrë, edhe pse ndonjëherë mund të ketë hapa fallës. Por hapi para shumë i rëndësishëm edhe i bi që po përsëris veten, por unë mendoj ndonjëherë neve si drejtues, nga që punojmë shumë me njerëzit që kemi rreth rrollës, edhe nuk kemi kisha të mëdha. Ndonjëherë kemi kohë të merrem me persona që mund të jenë me pikpytur, a janë trilindur apo nuk janë trilindur, ndonjëherë s'të del qartë, nuk përputhet zëri me figurën. Edhe ne merremi me ta dhe zhgënjehemi shumë. Por unë mendoj prap thelbi ngelet, a janë trilindur këto persona? Pavarësisht që ne ofrojmë kohën tonë sikur ato janë trilindur. Por ka shumë mundësi që disa për tyre nuk janë fare trilindur. Janë të krishterë nga intelekti, mund të deklarojnë gjithë ditën që Jezusi është Zot, madje mund të shërbejnë, mund të japin dhe të 10-ën, mund të kishin skuadrat e shërbëtorëve dhe mund të flasin për vizione, për gjëra, por nëse nuk janë trilindur në frym, ti shikon që frytet e tyre, në mos tani pak më vonë do e kuptosh që frytet e tyre nuk janë të dura dhe ato më tepër janë sfyngjerë që nuk gopen kurrë me ujë, të vjedhin kohën, një kohë të vlefshme që mund ta kishte shpenzuar diku. Për gjithë, unë besoj të gjithë neve si drejtues e bëjmë këtë gabim. Por ky është problemi, mendoj unë. Hapim mendjen për Krishtin, por nuk dorëzojmë zemrën, duke mos qenë trilindur. Është si ti thuash një dverbi, shikon atë malin sa i bukur është atje, thotë, po ku është mali? Aty s'ka mali, ndoshta nuk shef dot aq larg. Dikush që nuk është i rilindur në frym, ti flet për gjëra frymërore, por ai nuk i kupton. Mund të flasësh për gjërat mishit, mund të flasësh për entuziazmin, mund të flasësh, le të shkojmë së bashku, ta bëjmë bashkë këtë gjë. Këto i kupton ai sepse edhe në jetën e përditshme flitet. Por kur i flet për gjëra frymërore, kur i flet ti je i vdekur për veten tate, ti jetosh për Perëndin tënd, të ndjekësh Krishtin, ti ngjash Krishtit. Këto i ka më të vështira ti kuptoj. Pra problemi i parë është ne nuk ndajmë dot qartë kush janë trilindur e kush nuk janë, pavarësisht që duken njësoj. Dhe ne do t'i mbajmë aty, se do i ndaj vetë Zoti, por ngelet sfidë për të kuptuar atë që Davidi thotë një nga psalmet që Zot sytë e mi kanë qenë mbi besnikët e vendit, pra të kuptojmë kush janë bijtë e Perëndisë dhe mbi ta të japim kohën tonë më cilësore. Se ato do japim fryt. Ai që nuk është i lindur në fryt, ai mund ta gdhëndi pak vendet dhe karakterin e vet, por frytet frymërore nuk jep dot, jo se s'do, por nuk mundet. Brenda vetes sonë ne ngjojmë ose kemi shumë zëra që flasin. Kemi zërin tonë, që ndikohet nga dëshirat, nga nevojat, nga frikrat. Zëri i Perëndisë pa diskutim. Po pse jo vjen dhe zëri i ligut? Ne dim që i ligu flet apo. Edhe fush beteja është temendja. Aty vijnë gjitha. Por të shtosh tu dhe zhurmat e botës që vijnë nga bota dhe bota bën goxha zhurmë. Ndonjëherë është pak vështirë të dallosh qartë që në momentin e parë zërin e Zotit. Përsa i përket zhurmave të botës, ne ndonjëherë jemi përtac, por kur ne qëndrojmë dhe ecim ngushtë me Perëndin, të dashuruar me fjalën e Tij, të dashuruar me rrugët e Tij, të dashuruar me mbretërinë e Tij, që burojnë të gjitha këto kur jemi dashuruar me Zotin. Kjo është sikur të vesh ca kufje në veshët frymërore që të paktën largon këto zhurmat e botës dhe të ke mundësi ngjosh zërin e vogël të Perëndisë. Për shembull kemi shembullin e Elias.
Ndonjëherë duket si paradoks, ai thot, vjen Zoti ishte me atë, thot, qa po shikon Elia dhe ishte këto momentet ku fryn era, shtundet toka dhe shikon shkëm që rrokulliset, Zoti ishte aty. Por nga ana tjetër Zoti nuk ishte aty. Por kur ngjoj zërin si fshfërim, ai më njëherë ra në gjunjë. Dhe ai ishte momenti kur tha, ky është zëri i Zotit. Po zëri i Zotit ishte edhe ato, Zoti e shfaq veten edhe me fenomene natyrore, Zoti e shfaq veten edhe me përmbytjen e Noeut, Zoti e shfaq veten në shumë mënyra, por bivet vet ai flet me zërin e Atit, që është ai zëri i vogël, zëri i fshfërimës. Po ky zë i vogël në kuptimin që është i lehtë, zë atoror, ky bëhet i vështirë për të dëgjuar në zhurmat e botës, dhe problemi i madh që kemi në zhurmat e botës. Edhe neve kemi nevojë të kalojmë shumë kohë pranë Tij, si Maria të këmbët e Jezusit, në mënyrë që të ngjojmë zërin. Pra, ky është problemi i parë që kemi neve, përtatësia frymërore. Shpeshherë unë kap veten si Marta, vërpoj, bëj, edhe duke mos nxjerrur kohë për dal veç me Perëndin. E kur them veç nuk kam parasysh që do hyj me i dhomë, por i kohë kur jam vetëm unë dhe Zoti, kur nuk është as gryja ime, kur nuk është asnjë besimtar i kishës, duke pas më pak kohë në këtë mënyrë bëhet më i vështirë ta dëgjoj zërin e Zotit. Dhe Zoti ti duhet ma thot 3 herë, 5 herë, 7 herë. Kështu si mund ta ngjoj zërin e Zotit, gjëja e parë është kjo. Të shkosh vetëm ti dhe Zoti, se zëri atoror është një zë si fshfërim e ëmbël, nuk është si një bubullim, nuk është si një tërmet që shkon gjërat nga themeli. Edhe atë zë Zoti e ka, por nuk e përdor për bit atë zërin. Për bit ai mund ta përdorë këtë vetëm në raste të veçanta kur bit nuk po ngjojnë fare, dhe i duhet Zoti ta shkundi dikë që ti thot, a do kthehesh më ngjosh zërin tim si atë? Pra kjo është gjëja e parë. Gjëja e dytë është ti matësh këto zërat që vijnë brenda teje në mendjen tënde. Edhe Bibla është shpeshorja më e mirë për të kryer matjen. Pra nëse i zë del jashtë Biblës, nuk ke nevojë të menosh 2 herë që nuk është zëri i Zotit. Nëse i zë më drejton jetën time dhe kjo ushqen egoizmin tim, edhe pse mund të jetë kështu, unë do i shërbej Zotit, do bëhem ungjilltar i madh, njerëzit do shërohen. Edhe nëse unë shikoj motivet e zemrës, dhe motivet e zemrës janë emri im, suksesi im, edhe nëse i zëri i Zotit, koha nuk është as pak e Zotit në atë moment, se ku do shkoj me egoizmin tim, do shkoj të vjedh lavdin e Zotit. Pra, gjëja e dytë për dallu zërin e Zotit, unë mendoj është të peshuarit e zërit që ngjojmë nëpërmjet Biblës, por vetëm kaq, edhe duke hetuar motivet e zemrës. A du ta bëj këtë, ose ky zë po ushqen egon time? Apo po më shtyn drejt oborreve të Zotit dhe për mbretërinë e Tij? Dhe e treta që mund të numëroj për zërin e Zotit është jepi kohë zërit që dëgjove. Në natyroren, çdo gjë varet nga koha, në natyroren tonë. Çdo fenomen varet nga koha. Pra koha numërohet si elementin në të cilën varet gjithçka. Në këtë kuptim, jepi kohë Zotit. Për shembull, ne shikojmë Gideonin. Dikush mund ta interpretojë si mosbesim, por Gideoni, nëse ngjoj Zotin ta thërriste, ai tha Zot, le të ketë vezë kudo, po mos ketë vezë të lëkurat. Zot, të ketë vezë vetëm të lëkurat, po mos ketë vezë kudo. Në mënyrë, ai donte të ishte i bindur që zëri që i drejtua ishte zëri i Zotit. Dikush mund të thotë, po shumë skeptik ky Gideoni. Që vetë shkon provokon Zotin. Zoti ka fol ti, unë jam kundra idesë që ngjon një zë, merr derën krah dhe shkon. Ti mund të shkosh para Zotit në përulësi duke thënë Zot, mendoj që kam gjuar këtë gjë prej teje, pa jeti Zot. Sepse kam parë shumë të krishterë kanë ikë drejtim pa ditur se kanë marrë derën krah në emrin e asaj që kanë gjuar nga Zoti. Unë ndoshta nga që kam qenë mësues fizike viçik racional, por nuk mendoj që ka të bëjë me racionalitetin. Ti mund të kesh besimin në nivelet më të larta dhe prapë thu Zotit, Zot, ma konfirmo këtë që dëgjova, Zot, se jo se du të vjen dyshim zërin tënd, Zot, por ma konfirmo, Zot. Në këtë kuptim jep kohë vetes, jep kohë çështjes dhe jep kohë Perëndis ta rithot sërish. Unë jam i sigurt për diçka, kur Perëndia flet diçka me ty dhe ka një plan për ty,
një plan sezonal apo një plan për një kohë më të gjatë. Ai do insistoj derisa veshët e mi ta dëgjojnë. Edhe nëse unë jam i hutuar në një moment, edhe nëse veshët e mi nuk po ngjojnë, ai do gjejë një mënyrë. Ai do ta gjejë një mënyrë. Është pamundur ta humbasë zërin e Zotit. Le të shkojmë te kjo pika që unë i kisha thënë Zotit që Zot duhet shërbej ty. Madje deri në atë pikë nuk e kam problem mos martohem, isha 23 vjeç. Për edhe nëse ndodh 30 vjeç, Zot s'ka problem për mua. Edhe pa pritur diku nga mosha 25 vjeçare, një vajzë që ishte e krishterë, kuptohet, ishte edhe mësuese, ne udhtonim me të njëjtin autobus, unë kisha ndërsa bizetonim me njëri tjetrin, kisha fal për Jezusin, ajo bë pjesë e kishës, u shpëtua nëpërmjet hirit Zotit. Dhe vjen një moment, ajo dhe unë fillon të mendonim, po sikur ky personi përballë me jetë personi me cilin do kaloj jetën, pra është personi që Zoti ma ka sjell përpara. Ndërsa këto mendime po vinin, imagjinoni unë isha ai personi që kisha thënë Zotit që unë s'du të martohem. Edhe erdhën këto mendime në moshën 25 vjeçare dhe ishte betejë brenda meje përpara Zotit. Edhe ndërsa këto mendime kishin ardhur në mendjen time dhe mendjen e vajzës, mendoj që këtu sollëm mirë, sollëm si të krishterë të pjekur, ne patëm një bisedë së bashku, edhe duke thënë gjërat e shësit që ishin, shiko, ne kemi filluar të mendojmë për këtë gjë, për kemi nevojë ta peshojmë në Zotin. Unë dy fish për ta peshuar, sepse unë isha i pozicionuar që isha gati të rija dhe beqar, pra brenda meje do shemi një mënyrë të menduari që nuk shemi dot me një fjalë. Vajza nuk e kishte këtë mënyrë të menduari, pra ai ishte më hapur se sa unë, ndërsa brenda meje do shemi një fortezë në këtë kuptim. Ky zëri i Zotit që kishte ardhur, unë jam i sigurt që ishte zëri i Zotit, tani po përballej me fortezën brenda meje, me paaftësinë time për ta dëgjuar, për ta pranuar dhe për t'u bindur. Ja ku fillon një betejë tani. Zoti flet. Pa diskutim, unë e vura në dyshim të zë, sepse e ngjova si zë, vjen së brendshme, nuk erdhi me mikrofon, po ishte i brendshëm, ishte një mendim që lind tu brenda, jo thjesht këtu. Dhe ky zë më kishte dëshironte të drejtonte në jetën time, që unë t'i dha një hap. Unë e vura në dyshim, nuk isha gati për këtë zë, se u përball me mënyrën time të menduarit ose me pozicionimin tim, dhe të fillon një betejë. Por neve do të marrim gjithmonë qëndrimin për ulur, në ç'kuptim. kuptim. Zot, a jeti që po flet? Pra, edhe kur zëri s'na pëlqen, ne do të jemi ta për themi, a jeti Zot? Po unë mendoj kështu, po ndoshta sjeti Zot, dhe ti kalon në këtë periudhën, herë mendon që është zëri i Zotit, herë mendon që s'është, sidomos kur ke betejë të brendshme. Se kur zëri kështu që mua m'pëlqen të bëhem ungjilltar i madh, edhe vjen një zë që thot, Ilir dile dhe bëje kështu, këtu përputhen gjërat. Po kur zëri i Zotit përballet me një brendim tënde që nuk e përthith, nuk e do. Prandaj po sjell këtë shembull, se në këtë rast u përplas unë im ose vetja ime me zërin e Zotit. Edhe paktën për një muaj mëse bizete me këtë vajzë, ka qenë betejë brenda meje, por nga ato beteja që të del gjumi natën. Se nga një anë ishte Iliri që do Zotin, që kishte thënë Zotit, unë dua të ndjek ty, unë dua të jetoj për ty, e gjithë jeta ime është e jotja, unë dua planin tënd, unë dua vullnetin tënd. Për këto gjëra nuk kishte diskutim. Por nga ana tjetër ishte po ky Ilir që kishte thënë Zotit, Zotun unë marr konsiderat mos martohem hiç. Du të jetoj për ty. Dhe ky Ilir tani po përballej me një zot Zotit, që thoshte kjo është vajza. Dhe për një muaj ka qenë betejë shumë e ashpër brenda meje. Dhe një parahati brenda. Ndonjëherë zëri i Zotit kur përballet me brendin tënd, të jep dhe parahati, sepse do përballesh ti. Po përballet qenia jote, vetja jote, mendimet e tua, bët kuptimi yt. Ndërsa shkoja në këtë betejë, çuditërisht një ditë mas një betejë kaq të gjatë për një muaj e ca, jo vetëm që vetja ime ishte dorëzuar përpara këtij zëri, por çuditërisht një mbrëmje më parë unë isha akoma në betejë, zgjohem në mëngjes, unë tani fillova të kisha një frikë tjetër. Po sikur ta humbas këtë vajzën.
Pra, e gjithë qenia ime tani po thoshte po, por vetëm po thoshte po, pa erdhe një frikë, po sikur ta humbas. Edhe, ndërsa gjithë qenia ime thoshte po, mezi po prisja që të shkoja ditën tjetër në punë, që të thoja vajzës që shka unë besoj ka një përgjigje nga Zoti, të qartë dhe po, dhe gjithë qenia ime thot po. Por në atë kohë mësu se ditën e dytë pushimit e kishin gjatë javës. Dhe qëlloj që ditën që unë isha gjithë qenia ime thoshte po, a e vajza kishte pushimin e vetë javës. Si e kam kaluar dite. Mezi po prisja një ditë më pas edhe e kuptohet gjithë sikleti, kam thënë vajzë që shka unë besoj që Zoti më ka falë shumë qartë. Unë jam shumë i bindur që ti e vajza që Zoti ka sjell për mua, edhe vetëm ka që për gjithë qenia ime thot po. E kuptohet, e vajza tani është i me shoqe, Rudina e quajnë, por tërgova këtë histori, sepse mund tërgoj një histori kur qenia ime thot po që në fillim, por do e tërgoj një histori kur qenia ime thoshte jo që në fillim, për të sjell përpara edhe se si zëri i Zotit punon me ty. Punon se do përballet mënyrën tënde të menduarit, gatishmërinë tënde, fortesat brenda teje, dhe ky zëri i Zotit arriti ta fitonte këtë betejë me mua, por ndërtuar edhe mbi këtë bezament që Zotë, unë e dua planin tonë më shumë se sa mendimet e mia, unë e dua vullnetin tonë më shumë se sa idetë dhe dëshirat e mia. Pra, ky i liri që rezistonte këtij zëri ishte po njëjti i liri që thoshte Zot, e dua planin tonë, e dua vullnetin tonë. Se po mos e doje, vija ka pak që në fillim dhe nuk kishe përdor fare beteja. Por beteja ndodhi se i liri e donte vullnetin e Zotit, po s'ishte gati për të. Kjo krijonte kontrastin. Unë mendoj gjithë ne përballemi me këtë pjesë që ka momente nuk e ngjojmë dot fare zërin e Zotit, veshët na gënzon dyll dhe veshët frymëror. Po unë personalisht besoj fort këtë, bërit pasurit një qasje për ulësie përpara Zotit, pasurit një qasje edhe vërtetësie. Për shembull, nëse mund sjellë shembull të ngjashëm, pavarësisht që i shmangem pak pyetjes. Nuk e di çfarë mendojnë ndërtues të tjerë të kishave, por në perspektivën time, kisha shqiptare nuk po kalon një sezon të mirë frymëror, me një vajosje, me një prezencë Zotit. Edhe ti e shikon këtë, edhe tek prurjet në kishë janë të vogla, pa edhe ato pak prurje që janë, nëse më të them në këtë mënyrë të del shpirti për të mësuar gjëra të vogla këtyre njerëzve. Pse në 10 vjeçarin e parë të kishës njerëzit prekeshin nga Zoti, rilindeshin dhe shumë gjëra i mësonin ende pa hap Biblën. Kishte i prezencë perëndis aty, që e bënte punën e lehtë. Sot tani ti shikon njerëzit në kishë ndryshojnë shumë pak. Njerëz të rinj nuk kemi, ose janë pak. Jo në gjitha kisha, se nuk po vendos vulën për gjitha, po flas në përgjithësi, ose të paktën përfaqësoj kishën për të cilën drejtoj. Në këtë kuptim, kjo bën të vështirë drejtimin e kishës, mungesa e prezencës së Zotit, edhe njëjta gjë është dhe në rrafshin personal. Kur ne nuk jemi duke bërë një jetë frymërore, e bën shumë vështirë gjozërin e Zotit. Shumë vështirë, sepse unë filloj mendoj mbi karakteristika natyrore, nuk mendoj më mbi karakteristika frymërore. Qasja ime është më tepër mishore ose le të themi natyrore dhe mishore se sa frymërore, dhe është kjo bën vështirë gjozërin e Zotit. Prandaj them nuk ka një formulë. Por ne duhet kemi qasje vërtetësie. Për shembull, se solla shembullin e kishës. Unë jam shumë koshient kur shkoj lutem përpara Zotit, duke thënë Zot, nuk po shoh ndonjë rritje të kisha që ti më ke caktuar të drejtosh. Zot, unë nuk di nga t'ja filloj. Zot, unë po përpiqem të bëj maksimumin, aq sa di, aq sa kuptoj. Por gjërat nuk po ndryshojnë. Ka momente që them Zoti, Zot, unë nuk di ta bëj këtë gjë. Unë nuk mund ta bëj këtë gjë. Në ndonjëherë gjykoj Mojsiun, çu i tha Mojsiu Zotit që çon ai tjetër. Por pak të Mojsiu ishte i vërtet. Zot, çon ai tjetër. Ne duhet të jemi kështu të vërtetë si Mojsiu, edhe sikur të jemi majmë në herë kështu para Zotit këtë qëndrimin e tij që duket sikur s'po bindet, por faktikisht nuk është mosbindje. Është thjesht i vërtet. Zot, nuk e bëj dot këtë gjë. Në këtë kuptim ne duhet të jemi të vërtetë para Zotit. Për shembull,
Brezi ynë ka pa ato filmat me partizan, kur thoshe para partizani, 100 veta turqi me vrap, sikur që nga vrapimi, dhe o burrë dhe armiku ikte me vrap. Gjërat nuk ndryshojnë me para partizan. Ne duhet jemi të vërtet, ne duhet jemi realist, nëse jemi në stin thatësire dhe nuk po ngjejmë zërin e Zotit, duhet jemi të vërtetë, të hapim gojën me sinqeritet para Zotit, themi Zot, u bë kaq kohë se kam gjuar zërin tënd. Madje më duket i huaj zëri yt. E kundërta do ishte dalim para Zotit, sikur çdo gjë e kemi mbi. Themi Zot, faleminderit, ti je me mua, ne do shkojmë bashk. Nuk di, unë kam gjuar shumë lutje të tilla. Kam gjuar kaq shumë për rizgjim këtu, rizgjim atje dhe po gjëra koha i mat gjërat. Me statistika Shqipëria mund të shpëtuar një 3-4 herë gjitha, por nuk është kështu realiteti në terren. Edhe unë mendoj ne duhet jemi të vërtetë dhe realist, edhe kur nuk arrijmë do ta ngjojmë zërin e Zotit. Kjo i pëlqen Zotit shumë më tepër se sa para partizan dhe po shkëlqen gjithçka. Ne që vim nga koha e komunizmit dinim që sa shumë shkëlqente komunizmi ynë. Le mos e sjellim këtë frymë në kish kur të ushqen vetëm me luk bash. Kur gjërat, edhe në rrafshin personal, nëse unë s'po ngjoj zërin e Zotit, duhet jemi vërtet, Zot, u kaq kohë nuk e ngjoj zërin tënd. Ose Zot më ka marrë malli ta ngjoj zërin tënd pastër. Ka qenë një herë një dëshmi kjo. Më doli gjumi herët, ndoshta 4, gjys, 5, por nuk ishte vetëm që doli gjumi, se njeriu t'i del gjumi. Po ishte një ndjesi së brendshme që duhet dilja para Zotit. Në atë kohë jetoja në një shtëpi private dhe dola te shkallët e jashtme të shtëpisë. Edhe me këtë bindje dhe këtë përshtypje që ishte Zoti që më kishte zgjuar, dhe thjesht dola para Zotit. Thash fjalët e mia para Zotit, ishte si një frymë adhurimi brenda me fjalë, me këngë. Edhe ngjova kaq si qartë zërin e Zotit që po fliste. Ishte si unë Zoti dhe asnjë gjë tjetër. E pëlqeva shumë, e shijova shumë këtë moment. Të nesme thash do zgjohem prap. Do zgjova prap, vajta prap tek shkallët. Asë gjë nuk ishte njësoj si ditën e parë. Asë gjë, ishte e thatë, komplet ishte e thatë. Doja të knoja në këngë, s'dilte, ngecën gjitha këtu. Edhe s'pa kuptoj, ishe kaq i shpërqendruar, kaq nuk funksionoi, ishte komplet nata me ditën dhe për një moment unë besoj që edhe jam shumë i sigurt që ishte zëri i Zotit që po më thoshte, Ilir, pse je këtu sot? E them në mënyrën time se fjalët i formulohen në mendjen time, po thelbi asaj që Zoti ishte ky, pse je këtu? Edhe po brenda vetes u përgjigja, unë jam këtu sepse dua të takohem me ty Zot, siç u takova dje. E tim edhe fjala tjetër që erdhi ishte kjo që nga që dje funksionojmë në këtë vend, ti doj që sërish sot funksionoj prapë në një tjetër mënyrë siç funksionoi dje. Edhe përgjigja brenda meje, unë e dija që isha unë gabim në këtë mënyrë, sepse doja ta fusë Zotin në palshina, që Zoti të vinte në të njëjtin vend, në të njëjtën mënyrë, me të njëjtën qasje, para shkë sikur ta fute Zotin në kutizë. Edhe ndërsa tha Zot më fal tash. Edhe hoqja dorë nga këto, as nuk adhurova më, thjesht mora Biblën. Edhe fillova të lexoja diçka. Por ndërsa po lexoja, e përjetova Zotin shumë bukur për një mënyrë krejt tjetër. Ne shpeshherë përdorim eksperiencën dhe e kthejmë në metodë. Nëse ka funksionuar në një moment, në një rast, në një vend, në një kohë, ne marrim të, se ne ndjehemi shumë sigurt kur I kemi gjërat në kornizë. Unë jam mirë I lindur frymë, po kam me vete edhe mishin tim, kam me vete edhe mënyrën e vjetër të menduarit dhe unë ndjehem më I sigurt kur I kam gjërat në kornizë. Për Zotin ndonjëherë të befason. Nuk flas për Zotin që të befason që del jashtë Biblës, se nuk është Zoti fare, por flas Zotin e Biblës që të befason. Dhe në këtë kuptim, ky është një rast ku ngjova zërin e Zotit shumë qartë. Ishim një grup personash, pa thënë përfshirë në një aktivitet apo në një gjë. Edhe një 2 nga këto persona që ndërkohë ne ishim ta quaj kolegë, ishin përfshirë në këtë gjë së bashku. Edhe njëri për tyre që I përfshirë në një, si të them, në aspekt kështu si një flirt me një vajzë. Kuptohet që qëndrimi im ishte duke thënë që kjo është gabim, por nga ana tjetër nuk thoja dot gjithçka sepse çdo gjë ndodhte prapa sken. Dhe ai mund të më kthejë thoshte po ku di ti, asnjë gjë s'ka këtu.
Dhe një shoku ynë i përbashkët, që po flisim një ditë tjetër, për këtë shokun ton, këtë kolegun, më them për mua e ka shumë gabim këtë gjë. Ai do dëmtoj familjen, nuk është e rregull në sytë e Zotit, por nëse ai nuk ka frikë Zotin, po do dëmtoj familjen. Unë isha shumë i sigurt që ky shoku im t'ia thoshte atij, dhe madje para se ta hapja bisedën me këtë, unë jam lutur dhe kam thënë Zot, ata hapte bisedë me këtë shok, se unë doja t'i thoja këtij që t'i thoshte që po shkatëron gjithçka. Por isha sigurt që ky shoku im e dinte ngjarjen dhe aty mund të flisin, unë nuk mund të flisja dot, por këto dy mund të flisnin. Po nuk e ngjova fare zërin e Zotit, më thoshte bëje ose mos e bëj. Unë nisa nga qëllimi për t'i ndihmuar, po nuk ngjova zgjedhja ta bëja. Edhe mbas një 2 orësh kur se ishim në udhtim bashkë ndaluam dhe unë po shifja nga larg i pash të dy këta që po flisin diku. Isha shumë i sigurt që shoku ynë i përbashkët pe i thoshte atij çka ka thënë Iliri për këtë gjë, të gjithë e din, ki kujdes apo kështu me radhë. Edhe nga një anë ti merret këndësia Zot, thashë ndoshta tani shoqëria do prishet. Thash Zot, po ti pse s'm fole mua kur ishim në autobus, pse nuk më the? Dhe ngjova shumë qartë zërin e Zotit tani, jemi 1 orë apo 2 orë më pas që më thoshte unë na lash dorën tënde të zgjidhësh se çfarë do bëje. Ky është nga ato rastet që do ishte në rregull edhe po të zgjidhje të flisje, edhe po mos zgjidhje, edhe po të zgjidhje të mos flisje. Unë ta lash ty në dorë, dhe asgjë gjë nuk ka për të ndodhur. Pra brenda 1 ore u luta për diçka, nuk ngjova fare zërin e Zotit, ç'a të bëja, të flas, mos flas. Dhe mas 1 ore ngjoj një zë shumë të qartë që thoshte ta lash ty në dorë. Por nuk është gjithmonë kështu, ka raste që se ngjoj hiç zërin e Zotit. Pyes, trokas, nuk ngjoj hiç. Pra nuk është kështu që në çdo moment u ngjoj. Në Bibël thuhet kur vizioni profetik mungon, pra kur zëri i Zotit që drejton mungon, populli humbet. Por besoj vazhdon kështu thotë lumë ata që qëndrojnë dhe besojnë në Zotin. Pra ka raste kur ne nuk ngjojmë qartë zërin e Zotit, ec nëpërmjet besimit. Apo, dhe ecën nëpërmjet besimit, kemi Biblën, kemi vlerat, kemi kriteret, ecën nëpërmjet saj. Po Zoti nuk do vënoj të flasi, qoftë për një aspekt, qoftë për drejtimin e jetës. Pak më parë po thoja për sa e vështirë është të bësh të japin fryt njerëzit, ti me forcat e tua dhe aq më tepër kur personi nuk është i rilindur frymërisht. Të bësh punën pas Zotin është misioni i pamundur. Ti mund mbledhësh njerëz rreth vetes. Ne jemi qenie që kemi dhe interesa, jemi dhe qenie karizmatike, pra ti mund t'i tërheqësh njerëzit nëpërmjet interesave, ti mund t'i tërheqësh njerëzit nëpërmjet karizmës tënde, se ka njerëz që thonë, o sa bukur flet ky Ilir, kur flet ky, pra i nuk po qëndron aty për shkak të Zotit, po qëndron aty për shkak teje, ose për shkak të interesit vet, ose për shkak një grupi vlerash të përbashkëta. Pra ti mund mbledhësh njerëz. Mund mbledhësh shumë. Për shembull, dëshmitarët e vajit mbledhin shumë njerëz. Po ne e dimë që nuk është një grumbullim njerëzish nëpërmjet frymës së Zotit. Është nëpërmjet një doktrine të caktuar, nëpërmjet një metode të caktuar. E kështu dhe ti mund mbledhësh njerëz në kishë. Njerëzit mund të vinë se ti je karizmatik. Nëse ti je intelektual, mund të mbledhësh shumë më tepër intelektual. Por mund t'i mbledhësh njerëzit, por kjo nuk po e rrit mbretërinë e Perëndis. Kjo thjesht është ti po bën një udhtim me një grup personash që e mbledh për një X arsye. Madje pa vënë dyshim fare qëndrimet e zemrës, kur gjithë jemi me qëndrimet e duhura të zemrës, por kjo nuk është mbretëri, kjo nuk është kisha që Zoti shikon. Unë për vete si drejtues kishe do kisha guximin dhe Kur'an thoya që unë në këtë periudhë që po kalojmë neve si kish, jam i lodhur në kuptimin e kësaj që me gjithë zemrën time përpiqem të bëj më të mirën për njerëzit, përpiqem t'i ndihmoj, t'i inkurajoj, t'i sfidoj, por reagimi ose përgjigjja nga ana tjetër shumë e vogël se sa volumi i punës që unë hedh. Po kam jetu dhe stin të tjera ku duke bërë shumë pak punë, kam pa shumë më tepër fryte dhe këto kanë qenë stinët kur Zoti ka lëviz në kish. Në këtë kuptim
Përgjigja e përfundimtare është ti nuk mund ndërtosh do të kish pa Zotin brenda. Mund grumbullosh njerëz, ti vetë torturohesh, ose nëse se vret menjen për gjërat e Zotit, okay, ushqe egot e njerëzve, ushqe egon tënde dhe shko përpara në budallokun tënd, por kjo nuk është kish. E dalim prapë të ky moment i formulave, po si mund, fillon me qëndrim të dur zemre. Qëndrimi i zemrës që Zot ja ku jam, ti që ke kriju veshin di dhe me gjuhë, ti që ke kriju gojen di dhe me fal, edhe Zot, kam nevojë për zërin tënd, dëshiroj të dëgjoj prej teje. Në gjejmë dëshmi që ka pas persona që janë ngul në një vend, kanë thënë Zoti nuk lëviz nga ky vend derisa ti të flasësh. Edhe kështu funksionon ndonjëherë. Por unë besoj këtë që Zoti e ngjon zemrën tonë edhe kur e themi të dhomza fshet, në kuptimin fizik të dhomzës fshet, edhe kur e themi ne mund të jemi në urban, jemi duke medituar, themi Zot, sa nevojë kam për zërin të duhet ta dëgjoj. Pra, kur ne kemi këtë qëndrim pritës, pra fillon me këtë qëndrim për ulësie dhe pritje. Pra ti e për ul veten, dhe ti Zot, sa nevojë kam për zërin tënd. Ke një pritje, Zot duhet dëgjoj zërin tënd. Pra fillon nga ky moment, kur ti e thyn veten tënde, për ul veten tënde, thua Zot, kam nevojë dëgjoj prej teje. Dhe pastaj Zoti i gjen vetë mënyrën dhe momentin kur do flasë. Mund të ndodhi krejtësisht, ti mund të kesh një orë të dhomza jote e fshetë, lut një orë, edhe nuk e ngjuan si zë dhe pastaj del në punët e tua të përditshme dhe veç kur papritur në një moment caktuar, vjen dhe kumbon brenda teje përgjigje diçkaje ose një mesazh që vjen deri nga Zoti. E të thu, po ne taj orat e të dhomza fshete, se ngjova këtë zë, këtu jam duke ngul një dy gozhda, edhe pa pritur Zoti po m'flet, ose jam duke pastru diçka, ose... Pra, ne nuk mund ta detyrojmë dot Zotin kur do flasë ai. Pra i ka nevojë dëgjoj për te, Zot, sa nevojë kam dëgjoj zërin tënd, Zot, e dua zërin tënd. Të kemi këtë pritje, këtë dëshirë, Zot dua të ngjoj zërin tënd, Zot dua takime ty. Ndonjëherë mund ndodhi që përgjigje mund vite mas x kohe. Për Zotit i pëlqen qëndrim zemër i pëullur dhe i thyer. Në ndonjëherë mas kaq vitesh krishtërim, kaq sa kemi gjithsesi, por jemi bërë kaq profesionale, kaq profesionist. Edhe duket sikur siç jemi ulë të dy në këtë tavolinë, duket sikur ulemi me Zotin në tavolinë dhe i fusim kokët muhabeti, ashtu se funksionon kështu. Unë mendoj funksionon ndryshe. Ti e thyn zemrën tënde para Zotit, ti ke një pritje që e të flasë dhe ai do i gjejë mënyrë për të folur. Është pamundur mos e ngjosh zërin e Zotit. Është pamundur që Zoti mos t'i përgjigjet një zemër që e kërkon. Do më kërkoni me kujdes dhe do të më gjeni. Por vërteta e hidhur është që unë që po flas kam shumë momente gjatë ditës ose mund të ketë ditë të tëra kur nuk e kërkoj Zotin me shumë kujdes. Vazhdoj si Marta përpara, kalojnë ditë, ndonjëherë kalojnë javë pa ulë të këmbë të Jezusit. Marta nuk po i ngjonte Jezusin me shumë kujdes, Maria po i ngjonte me shumë kujdes. Edhe unë kam shumë ditë si Marta dhe kaloj ndonjëherë ditë pa ngjuar zërin e Zotit. Edhe jam i vërtet në këtë që them. Nëse doni me u gënjy, me thënë që unë ngjoj zërin e Zotit çdo ditë, çdo moment, nuk do të deronte asnjërin kjo lloj përgjigje. Unë personalisht besoj që kisha shqiptare ka nevojë për vizitën e Zotit. Por unë mendoj që kemi rënë në një batak kështu si ai ujë që nuk lëviz. Edhe duke mos hy ujë, edhe duke mos dalë, pra duke mos lëviz ujë në pellg, pastaj fillojnë algat, fillon e qelbet ujë. Në këtë kuptim, unë filloj e qelbën së brendshmi, tjetër fillon e qelbet së brendshmi, mishi on fillon e lulëzon në tavolinat tona, në bisedat tona, në bashkëpunimet tona, pastaj ka më shumë mish se sa frym, ka më shumë egoizëm dhe krenari se sa përullësi. Por gjitha këto janë shenja që nuk ka ujë, nuk hyn ujë. Për shembull, liçeni Galiles ka lumin Jordan që hyn dhe ka po lumin Jordan që del dhe kjo i mban të freskëta këto ujëra, i mban të pastra.
Unë mendoj që kisha shqiptare ka nevojë për një vizitë nga Zoti. Unë personalisht, unë besoj që ka vende kur Zoti po lëviz, ka kisha kur Zoti po punon, po unë flas në të përgjithshme, në perspektivën tim, në opinionin tim. Edhe dikush ka thënë kështu. Gjithmonë problemi janë drejtuesit. Por gjithmonë zgjidhja janë po drejtuesit. Edhe nëse unë nuk jam i jetur për Perëndin vetë personalisht, si do ta përcjell te kisha një jetë? Pra, Zoti mund të nxjerrë të tjerë nga kisha që do trokasi dhe do t'i sfidoj pa diskutim. Por nuk mendoj që ne si drejtues kishash, kur them neve, unë të paktën, kemi nevojë të thojmë zemrën para Zotit, të kuptojmë realitetin, të kuptojmë që ka nevojë për vizitë nga Zoti. Unë mund të rri 100 vjet tjerë pastor në kështu siç jam, por unë dëshiroja një situatë pastorimi kur Zoti është aty dhe unë ndjek Zotin. Dhe jo ty në kish, të flas për prezencën e Zotit dhe prezenca është aty. Të flas për gjërat e mëdha të Zotit dhe s'ndo thashë gjë. Të flas për rizgjime, të flas për shpëtim njerëzish edhe kthej kokën fund vitit dhe i numëroj me gishtat të dorës njerëzit që janë shtuar. Kur them njerëzit që janë shtuar, flas njerëzit e rilindur, se mund shtohen dhe 30-40 veta për motive nga më ndryshmet. Në këtë kuptim, këtë doja të shtoja, që kisha shqiptare ka nevojë për vizitë nga Zoti. Kisha jone e para. A duhet kemi ëndra të mëdha? Përgjigjja është po, por me një kusht. Ëndra duhet të jenë të përqendruara tek Perëndia, e jo vetëm tek vetja jonë. Jo çdo ëndër ja vlen ta ndjekim. Disa ëndra udhiqen nga egoja, rehatia ose dëshira për vlerësim. Por ëndrat mund të bukura, ato që kanë vërtet rëndësi, nuk fillojnë me ne. Ato mbillen brenda nesh nga Perëndia. Dhe kur një ëndër vjen prej tij, ajo mbart qëllim, kuptim dhe vlerë të përjetshme. Bibla na kujton tek fjalët e urta në kapitullin 16 në vargjet 2 dhe 3. Të gjitha rrugët e njeriut janë të pastra në sytë e tij, por Zoti i peshon frymët. Besoja Zotit veprimet e tua dhe planet e tua do të realizohen. Po si mund të dallosh ndryshimin nëse po bën planet e tua apo po bën planet e Perëndis? Pyet veten. Apo ushin kjo ëndër krenarin time, apo po më afron më shumë me Perëndin edhe me mbretërinë e tij? Një ëndër, një synim apo dëshirë e dhënë nga Perëndia gjithmonë shkon përtej teje. Ajo u shërben të tjerëve. E nderon Perëndin dhe lë një ndikim që i reziston kohës. Ëndrat tona kanë rëndësi kur janë të rrënjosura në qëllimet e Perëndis. Rrënjose ëndrrën tënde në atë që Perëndia tashmë e ka bërë në ty. Qëndroj vendosur për realizimin e saj, edhe pse do të ketë pengesa. Llogarit koston. Ëndrat e mëdha kërkojnë sakrificë. Dorëzoje ëndrrën tënde tek Perëndia, sepse përfundimi është në duart e tij, jo në duart e tua. Kur zemra jote është në përputhje me zemrën e Perëndis, nuk ka kufi për atë që ai mund të bëjë përmes teje. Por kjo nuk do duket gjithmonë ashtu siç pret ti. Ndonjëherë, ëndra vazhdon përtej teje. Sot, merr një moment për t'ia dorëzuar ëndrat e tua Perëndis. Kërkoj atij t'i formoj, t'i pastroj, e nëse është nevojshme edhe t'i zvendçoj, sepse një ëndër e vogël me Perëndin është shumë e madhe, se sa çdo ëndër e madhe pa Perëndin. Deri në takimin tonë të ardhshëm, lutem që të shijoni çdo ditë ëndrat e dhëna nga Perëndia, sepse ajo është një jetë që ja vlen të jetohet.